Mund është mi qitë që aty të pema, mi është si një fijet barit. Edhe pjekët. Karikim, ha? Po, edhe pjekët, në më Sa i që me është. Edhe merr nga rroja barit, e? Po, dhe rritet, ja, pjekët edhe pak. E pjekum. Po, Po, se në zgorë. Ose edhe. Se në zgorë. A doni? E, kishim pjek, po s'kemi patate kështu me alumin. Krushi fiks. Se s'kemi Patate ka, po. Ja, be, këto për Ka patate. Miqel. Ka ki kanistër. Nuk po kuptoj. Fistekat. Ah, Fisteqërit. Ose Këtu, gështenja. këtu, ke cepi, ke kumbujt. Ku ke? Janë patate. Po? A, janë patate që kanë pas këto, Shkove. Kush këto? Ah, që i kanë pas atje. të fakir. Po, Keqa. Si e po. Ah, këto. Kush? Ah, këto. Ah. i dallon dhe patatet e fakirit dhe patatet tona. O, zot, ja pja ati që rrin kot. Listën ta lash aty ke grafiku. kishe lënë? Po, Ai, i papar. ta lash që të kujtohesh që Pa se ma ka lënë atë. Kom e Jo, dorësëm. nuk e lash. Piku e ka ik mas Ta lash që pari. të kujtohesh që nesër kur të dëgjosh në kështu një fjali të tipit unë do doja Jo, do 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 të jetë. Mendoj se në mënyrë unanime Qoj atë muzikën për qafon O, në edhe ai. prajtë me justifikim. Njoni thjesht. E, di që vendoset edhe, kam seriozisht këtë, vendoset edhe natën. Mund të Jo, unë vendoset lale edhe kom natën. tapa në veshën. Kështu që taksirat, Kush o qut? çoni. Po, po. Jo, kush o në gjumë, flan në gjumë. Kush o qut, duhet mi qut Po nëse... mirë pra, kush, kur, nëse jemi të gjithë në gjumë, Veje pak muzikën Qoni. pra, se na... ç'a vendoset natën. A kjo do, muzika hajt. e përqafimit. Do ikni në nominim nëse nuk Sa për përqafoheni. justifikim. Ashtu? Po. Unë u indrin S'mujnë kam pa afër, muzika. kështu që Je në rregull. Këndo edhe pak po se përqafova në Unë rregull. bora. Qysh ke konga, bre? Më tha. Ideja është Kush mu e din qatë përqafu kongë? me njerëz që s'ta pret mendja. Qatë kongë që po janë nis? Ajo smuja është në Happy gjithse. më Unë duket tash është ajo. përndroj. Hajt nisa. Përndroj me Indrin. I sound crazy. What about to say? Ose është ajo. Jo, jam jo. Up, down, funk you up. E krymë, e krymë. E krymë të Mbaroj, mbaroj, mbaroj. Natën. Kur... Edhe po që në qere, se Mbaroj, thash. Vllai me Gjakovës, natën. Hajt. Motra e me Prishtinës. Natën. Ani më shumë preka. Ja, më fal, fal, këne edhe herë, këne. Up, down, funk you up. Don Bosco. Ah, mero mirë, mero mirë. Ciao. Natën sa. Është kështu. Rri, e rri. Shkarkon korrent. Dhondri jonë. Shkarkon korrent. U, ta marr atë pjatën time ta Ja çoj. kam thënë, thëngjil. Mua nuk më drejtohet edhe ashtu. Se ta bëj. Edhe a ke po që është vaping kujt? Shë ku të boshe keqe, se ka tonë kompi. Qëro, qëro. E kam piu. Bro, flet në gjuma mira. Ku e ke kremin e këmbë, e kam piu. O, ti, ti se pasi. Se më kallëzoj herën tjetër që se ki qel. Se ke shka i thej gishta. Au, au. Për me hap të dhash, se s'ta dhash me pa. Gjiri jam është marrë. Kisha bëj mas këtyre, kështu me të kujtu. Lemër. Ti u shjeti ajo. Sa mirë ishte me të Juda i vogël. Se po tolle Juda, pe thotë mirë. Kështu e pos bere njeri. Çfarë krima që kjo ullë? Për duar që ka Për shpinë. Ama të shaj, lyete. për fytyrë më të Është shumë i mirë, për zotin, se është, Kur gjoti, më fal. kur gjoti, Gres, mama shumë ka qitë mu në qontë, në kofer. Krem për rruda. E ka pa që jetu stresu. E, isha do pësu mos keni kallëzu. Pa e do psu. A thu puna gjumit? Ka është karite? Aloe vera, karite. Jo ti, je ti. Je vetë. Në që ta nxoftë frymën. A po të pak? Nëse po të zgjoj, koka E, ujë. lutem, atë keq. Goj, ta do do flan tha shumë para projmit. Qysh flan tha shumë para projmit. Po shumë në bosa, as nuk mira me punë të njerëzve. As kom ndonjë problem, thash një problem e kam me ulën, thash ato kom të qarum do shlera. Po, Sa të thella pas kanë qenë këto punë. Ma shashtisën fare në shashtisën. Tani e takova, thu se. Nëse unë nuk e komentoj më për zotin se duket sikur është të më interesu shumë. Po e të bëjnë çfarë dojnë, se si trik janë të dy. Tjetri 40 vjeç, të di ja të vogël, ti më që ke 40 vjeç. Që janë tu unë një mes Këtu në gjumë me qa keni. Erdhi grupi zjarri. Zjarri. Ku më ka me dhe një vape. E, ja futa ata. Qka? Mos më thu që ki Icos. Cigare elektronike, po në? Icos. Po mos e s'ku. Icos, Icos, Icos. Me kran, me kran, me kran. Të farë vetë. Thashë, vetëm Kujdes mikrofonin. Jo s'mat mikrofon vnut hiq një herë. Hej, ta ka qitë me kuqe. I pas kanë ardhë ato. Se më vinë më më. Kam bërë një aty. Kam rregullu punë, sa kam pas me rregullu. Ade. Hërë, Omer. Qysh e gjeta? A, ma jep që to? Jo. Jo. Ma rebel në vete, ai ai erdh në jo të tungo. Po, djore. Po, djore, ato shpirti Tret shumë. kejt. Va. A më donë shumë ata, kur bëhen tret në herë kundër mije, veç ai ju del prej klikës. E, ja ik followin enit edhe Rios edhe Elodis. Se ai des për mua, ai shumë i dashtun, ai është për i me bujak. Edhe unë e këshkova me Po edhe Elodia është. I vike si morre. Ja, është, Ajo, kur ju ka kthy Odit. Qa i tha? Ti, tha ma ke i dhnu bobin, shkam në një herë mi kërku folje. O, ma ka knojt zemrën, so që asi fëmije jëm bo në buj. Elodia ja ka po. Buj. Ku e ka I kom shku mojnë? babës tem nga, i kom shku babës tem në qofë, i kom nejt në burra, kur kom fuj hyrë dhe burra, nuk qeshin a verë. Se kështë e laf kështu, Po, delke. po, si motra jam je. Sakt, a bëdim. Kur ja ka bo, tha, ti? Ma ke i dhnu bobin, me njerë me shku mi kërku folje. Aj me zet. Kështu, Ma ka një followin. Edhe Diori, këta Diori ma është hekin qend, followin. Diori është qend. A, Mozën, a, thot, pesho i lirin. Po ku ti, a bash i lirin e gjete. O, tha, o, sa më ka Se si thëshe ti mos e këqyr pa bese tani. Mos i fal, tha. Ja, zot, Kuptova zot, një sa. zot, e ndjen, fëmija ndjen kush është. A, tani tham, They want drama. Dhej, për dikush janë dhej. Paguam për qatë punë me kriju drama, kështu që? Pa qysh tha që paguam më marrë me punë tuja. Qa mendon ti? Qa mendon? Harrojnë. Kujto ma. Qa i marri, më leu. Qiq, zero. Unë e di që ti e din. Për muj me folë në vëtë, s'dija s'ka me folë, se s'më ka di që e kom thonë, që ato s'di s'ka me thonë. Nuk është diçka që e tham unë. Që ato më ka qëdit në për vetës. Se s'ka ditë unë me bo loj, o, ku isha konën e ta kisha kalu mozën e... Mos është, se kjo se thotë të dhoma, mos është edhe të pishina Shka të pishina? para dasmës. Që kom thonë e kam jashtë. A për që edhe ajo kam më thonë. Se vini, të ka thonë, vini me Elirin rrinë bashkë. Nuk e di shirë, unë të kërkoj falje shumë, nëse të kom bo keq në san nga... Po keq. Por, nuk ka shans më konë e vërtet. Nëse është, e vërtet, nëse është që e kom thonë, ti e din kur kom mujtë mi thonë. Kur na jena shty që na pëlqy ose kena kallëzu që na pëlqy. Për ndryshe, për momentit kur e kena nis për një ma, që na kem pak ma shumë afër, ajo nuk ka shans me dalë pi gojës teme. So, në vishë më shka ndjej. Shka lidhe, kam këtë pastë. Qa shumë? Mos po shumë. Shka? Hmm? Po shta më shka shumë shka... Jo, mos e thuj po. Më ka kuptoj, ku ka dojmë me më qitë ta mu, komplet si ajo theshja, si do fermer këto. Mu korë. Një farë zgjimi. O, faleminderit, o, publik i dashtun. O, vllaznit e mi, o, shokët e mi që kurrë s'kum ja harru që keni bashkë me publikën e bashkë me firmën që më keni votu e keni harxhu kohë për me konën e këto. Ai Diori ma ma shem. Ma sione kur jam kundër. Ha, që është. Është jashtë. Po aty, aty e kanë lënë, ku e kanë vënë unë, se kanë ndryshu. Po aty ka hije, ka diell, është mirë, si cep. E ne, e ne shtrihet flen aty ke, se po. mëngjes se shof që është i shtrim. Po. Bile si mëngjes më boni merak se ishte i shtrim edhe s'lëvizte veç kur lujti. Është, është gjynah vërtet, me kafshët është gjynah. Ne u bëm një muaj tashi ato duhet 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 ishin një pikë që të na njifshin, që të na pranojshin. Prapë se prapë nuk është. S'është pra. Nuk është ky moment. Ka kalu një muaj dhe Ndoshta se shofin edhe njerëz që rrotullohen vazhdimisht. Pra nuk është i njëjti person që që i jepe me, me, me ma. Mund të jetë dhe kjo. Se dhe unë e kisha menu këtë gjë. Por nëse është një nëse, ku mujtë me bo humor si nga ato humor që e të praj, ha? Edhe shumë ma herët, jo nga koha kur e këna nisë me najtë ma shumë bashkë. Por unë e di që ti e den. Besoj në, në logjikën tënde ekstremisht. Shumë, besoj, sepse je çmendurisht e mençur. Edhe se mendoj që ti mendon që unë mi me bo lojë. Tu më ngjosë fa budalle jo, mi jo që najsan. Se s'di unë me rrejt, nuk di ty të thom diçka, ti e shkoj ja huqi. Po pra, kështu ke thonë unë diçka. Shka? Shka? Shka me vëlla se u po të të më qitë keq? Po nuk du me qitë keq. Po shka pas na thonë që... Do ma thonë në vesh. Po atë që të gjumë pra. Që tha Armali? Edhe Amina dhe Angel. Jo, dy e thanë. Për punën e lojës. Ha? Unë nuk e di për veti. Po, edhe nëse, pra po thonë nëse. Pra po është keq që unë thonë, s'më ka du mi mbrojt veten, mi arsyetu në veten. Mund të dalë çdo gjë nga kjo gojë e keqe, por kur nga momenti kur ne e kena nisë me najtë më shumë bashkë, asnjëherë nuk ka shansë me ndodhë kjo nga ana ime si mashkull. Kapish? E... Po pse më thua ashtu ti mua, unë të mua Po i thash më, shkova i thash aty, a jeni përgatit tash se me juve kena më kopsët. Në jetë, do më thënë, unë do habitesha shumë. Ku ja ka bo moza boll i qitë sheqer. Interferoja në një grup njerëzish që e di që jetojnë bashkë. Edhe do fillojsha të flisja me ta dhe ndërkohë 7 do ziheshin ne, 4 tu griv, tu krefa ne. Dhe unë që kam marrë me sqaru si bëhet akullorja dhe s'ma ve veshin njeri vëllai lale. Ja ma jemi gjumë, jemi gjumë sa të gjithë. Interaksion pati goxha. Po. Deri në momentin kur morën akullorët, u ulën aty si në trotuar, si te bordura. S'foli më njeri. Uruan një farë qetësie që ata. I të lëpi akullorët, mbaroi filmi. Roj për qetësie. Veç shumë të mira kënë akullorët. Besa për gjumë, si shkon kesh, ajo. Ja ku i ka dy lepuj moza, rrin aty. Shkoni kapni. Kush e ka për të tyrë? Këto alat mu pjek sonta, qysh o puna? Ka për të Mu bërë. pjek më. E la gresa ti që. Me e qëja më. Ka për të bërë. Romano. Romir, natën e mirë. Natën. Taf, natën. Ka për të bërë nesër i sherr leprash këtu. Kur ti thot, kapni leprat i fusni në gotës, si se ke... Ja thot ajo, më ka Se thënë ke- Agaj, thot, është urdhër nga Agaj. Edhe ato do shkojnë aty, do i thonë që s'është urdhër, edhe marofe. E, sa ma. Këtë do paketojmë të shi. Mm. Kush ishe Qa ka poni? Çdo ditë humbas gjysë ore vetëm tu i shpërdredh litarin. Se, se e bën kaçurrel. A zbut një çikë? Zevzek. Çik zevzek. Mes. Edhe. Si, ja fikur dritat. Po. Natën e mirë. Nesër, ditë e re, me entuziazëm ju lutem të gjithë së bashku. Na pak e re. Po, po, na prit se këtu do na Edhe na. gjesh. Ti, unë të kam respektu, të kam ardhë, do Sara, mbish. please, me Ku ke zgjimin e ardhë, ti gjumit. ke qenë kuzhinë, ke fletë si derr. Sara. Jo, jo, s'kam Ti e qenë zgju kuzhinë. gjithmonë, ti Sara. s'ke qenë këtu ke kafshët. S'kam qenë se s'ke lënë ti. Po pra ke Sara. qenë kuzhinë. Veç një gjo. Edhe Pra- banjën. Ha, ka bërë dy Pra, punë. prandaj ma le gomarin ti mu që të mbledhësh me tjerët, të më çosh me tjerët, ë? Jo, mund do iki për vete, jam edhe unë, te lopa, Sara. jam edhe te lopa dhe te pula. Ku jeti? Lopa pula? Me zgjim, kujdes please, mos mos na ço mu të paktën. Më fal, kur të Mirë, kam bish- zgjuar te fakiri, Më ke më qu ke shumë thënë, mirë. e, ashtu pra të pse. E. Se e kam problem me më çu keq çona dhe muj më kap me ty pa lidhje, pa nevojë. Që çore i lirë mëse ja, sistemi. Na lëri qëre korsi zë Dorën në flok, po jo të smume. smume. Ço është në i lirë, i lirë më çon. Do marr dorën e Olës. Jo, sa të them shumë. I ka natën. Na, na, na. Ti Ilir ke ndonjë preferencë? Po në thash po A, të mirën, kur të erdhi dita me kakaris në tymi. Nuk ka karisu. Ti e di shumë mirë. Si tha i kapedani, pulave ju ka hijet kakarisin vetëm në kotec. E, po unë jam gjel, ose lop. Bujari me zorë nesër. Bëjmë dhe gabime, tha. Fut zorën gojë lopës, të bo gargar. Të hunët, më. Lova kështu. të këshyrë sere, shoka bohet. Nuk kishte ka me ikë, se e lidhne. Deshte që ta të bote çik lopë dhërmiu, nga ato, jo dhërmiu, nga ato që janë... S'është mirë tha specialisti, se stresohet lopa e bën qumështin të hidhur. Unë i thash me asaj sot të po akullore, thash, Ishallah si ne duhet bo me qumësht vaniljes, thash se as ajo makineria nuk e hek stresin të qumështit. S'un ja hek ato të këqijat. Jam kurioz, nuk e di si dukemi ne me, nga këta, me këta që vinë nga jashtë, si na shofin ne. Ja, kur të vinë do të shofësh, ku do shkojnë, aty... No, no, këta që vinë, më kujtun ato dy gratë e Somegut, për shembull, ose të ah, parë. Si në shofin, ne. Ato, ato kenë, domethonë, pi të vetmeve që ishin konë tu na përcjell ekstrem. Qysh i pash. Kështu. Jo, jo, edhe momenti kur, kur, kur bëhena bashkë edhe tu fol për i gjo ta gjelin nga mrena, se i, i kisha myllë ndërkohë tjerë, ja bote kështu, i bite derës. Hajde, hajde, hajde. E hapa derën, e pash ça do bëj, doli, ju vërsul, e kapi e rrafi mirë e mirë. Ça thu? Me shka? Po, edhe ngriti dhe dorën e tha, futu mrena. Dhe është fut pula e zezë me vrap. E, E zeza. E, ka mbledh, e mblodhi gjeli. Do burrën e vet, gjithkush? Do dhe pula t'i mbledh gjeli. Po pate gjelin në formë, në krah. Ti, jo ti e ke lopa. Unë jam edhe te pula. Jo dhe ke pula. Po. Fol me gjelin. Ti është edhe te ne. Jam te pula, deri të mërkurën jam me ty, pastaj është visi. Pra ne do bëjmë lopën dhe pulën. Të mërkurën jam unë se kam kamën. Pasi edhe lopë dhe pulë? Po. Sara shku të faktikisht je tu pastru delet, tak del Sara aty mas bykut. Në rregull? Keni ndonjë kështu? Doni ujë? Ujë, doni? Nuk bëhet ashtu. Po flas për dhitë, jo për ju. Duan dhitë ujë? Marove po me lopën, po. Eja të bëj një lojë me shishe. Do luash kur të shohim këtë me dhitë, do luash dhitë me njëra tjetrën. Do luash edhe ti vanilje me ne. Oh, të ra shishe aty vanilje. Çmendim ke për bujarin. Oh, ja shpirt të dil. Oh, ja shpirt të dil fiks. Ka marrë bronkopneumoni. Lopa sanatorium. Ej, ku e pashë në video, veç pa të Jo, ishte e tmerrshme. E tmerrshme kja. Kam, kam një javë që e nigjoj si muhabet, po ajo zorra. Prej se më doket i morra dy, ai si kam, jo si Po kam. ma caronte fakti që, që po e bëni sikur unë atë gjënë e kisha thënë për herë të parë, edhe ja kisha thënë me atë thënë. O vlla ja kam thënë 10 herë tjetrit dhe i kam shku aty dhe i kam thënë nuk bëhet kjo dhe më ka thënë po ec bre se e di unë. Do me thënë, ka më fodullizëm se sa kaq? Tash që s'është tjerë. Ajo pastaj që tha, po furçat ku ishin, ajo ishte pe. Po të na pe kapër mirin, tash orë mirë qohet të më rrejnë. Se s'kërcet kjo se është. Se nuk kërcet. Edhe mos i vëm më tjera se Ja, ja, jo, se iki. i harxhem që nuk. Kaq, po do të re hoqa unë kështu që futja. E qa prushi me i qa A, a doni, a, a doni kaj qoftë ajo? I, jo, jo, tash ja jo tani. Çfarë darke tash o mëngjes? Jo, jo. Sa mund t'jetë ora? 3, po, ja. Po, po. Jo, jo, më shumë, 4 duhet jetë se në 2 ka mbaruar ai prime. Jo, më herët ka mbaruar sot prime, Ore, ka mbaruar 1, 2, e sigur. Shans. Është tash i momenti që... A gallesha, kili, kili, kili. Faleminderit, by the way. Për ndryshe, veç që druta e këta qasë. Ke dhënë drejtimin ti. Ti e ke dhënë detyrën. Lepujve veç mi u qitë ushqim qëtu, se ty be lepujt. Sinqerisht, sot për herë parë besova, thash, s'ta thash, s'ta thash se thash po t'rritet menja, thash si ka mundësi thash jo, Sara. Jo, të jem e sinqert, të jem e sinqert, vërtet. Për zotin, ja kam thënë lepujt edhe tualetin, sepse mendova lepujt janë një gjë e lehtë për t'u bërë ose s'bëhen fare. S'bëhen fare. Po kërkush s'i ka bo kurrë. Ndërsa banjot ja kam dhënë sepse kam parë që Malbora është e pastër, ndërsa Moza O Lea, ti ato janë punët e tuaja, nuk ndërhyj aty, janë detyrat tuaja si krye fermere. Këtu, këtë punë e leprave ka dole me idenë tash me i mbledh me i fut në shtëpi të re. Po sepse bëjmë shtëpi të reja. Tani më erdhi pas prime. Shpi të reja i kena bo na për për zotin. për gjelat e Për zotin, detit nuk të gënjej. edhe Alo, më fal, Sara. Hmm? Ju Stormit e kom bo unë vetë për qef, se disha që s'ka gjelat e detit mujnë me na pru, po lepujve s'kena çka e bojmë. Po ta pyes pra, si funksionon Po, me ani lepujt, se Stormit janë mos ma prekni, Një po. kafshë që kemi këtu, jo, te shtëpia ime, s'ka problem. Qysh do me shti që atë? A ma jepi ide ti si krye fermiere? O, zotri, unë do pyes tash. Lepri po hiku, nuk kapet mo të bo brima në për tokë, lind klysh knej, ka të teket ati, s'kapet lepri bot, ai bot lepri egër. S'ka burnone me kap mo. Po t'ishin aty me beton që Po, nuk pra, kapet bravo. poshtë, muhabet tjetër. Ti lepujt i ki ca kapula, ca kalopa, ca... Lepri. Më rëndësi, e bukura kësaj pune që në ka rrinë qëtu. Se për ndryshe ti mi kap natën e mirë. Po për që për na cillën qëtu në për fermë është okej, s'na ka nik ne ka. Po pra, ja, unë e kam parë te ajo e dhës. Po, dhe qëtu rrin, qëtu rrin. Ja pra kapën, si s'kapën? Po kapi. Ama mu si detyrë bile kom ç'a bëj këtë ditën me to. I një ke lepujt këtë ditën lodhna. Mami, s'mu i ke stormi, pra më thonë, instinkt e ka s'mu i kemi kap. Pi kap bora. Të dalën, e, që që e zona. Bora dhe mozën të vrapu mas lepujve. Me bu pas lepur. Po, po. Ty be moza a kap se i shkon me dashuri. U, mu pu Këtë mi ju lepur, mi lepur, u bu bu mi lepur, ja i nale dikur. Gresa, natën e dytë, natën e tretë, që i Po. bëj pulës, do më ka pulën. Thash Rocky Balboa, thash, kur ka Bashka- pulën, Rafi Dragon. Në momentin që arriti me ka pulën. Bashka burra s'kan mujt mi kap pulën, pi kap. Nëse jo ta keti zgjidhje dhe ajo, se pulat për shembull mjafton të, të orientosh gjelat dhe, dhe i shkojnë mrapa Do e gjelit. ketë një zgjidhje o burrë. Jo, se- pula tash e din ku e kanë, se na pa thonë edhe Edi. E keni problem një javë derisa ta mësojnë ku e kanë shtëpinë. Po, Po, Se tash vinë vet, tash futen vet. Unë kam vu re që kur, kur ngelet një pulë jashtë, është, janë, është një pulë e zezë për shembull, ajo ta i zarin. Po. Se jam marrë këtë javë me pulat edhe. Po, e disha. mbaj më atë të pulën e zezë. Ka hyrë muhabet. Edhe, Për edhe zotin. e ndoqja një moment, pastaj thash, hajt varja, kur në atë moment shoh Ky prushi o bo me Ales, mua me vetëm, no. Unë i kam ngritë të gjitha gjërat nga tavolina. Nesër në mëngjes, duhet që ato që kam vendosur aty pa i larë, pa i larë, ashtu siç janë, siç i kam lënë aty, po, se ata i lajnë prap, prap domethënë. Ashtu siç janë aty do i çosh aty tek ë, Agaj. E sigurt që nuk duhen Po, larë. e sigurt. Se e kam bërë dhe herë tjetër. Po ullim para për leprat? Kalim për leprat, pastaj mbledhu nesër, se është zona. Jep janë këtyre që kanë lepuj, që t'i mbledhin, se duhet mbledhur lepuj. Shkojnë vetë. Si më i mbledhën? Me shkope? Nuk kam vendosur. Kush do i cop tjetër? Viso. Ja, Që dy personat që kanë lepuj, Po lepuj. Prit ta thon deri fund, prit ta gjem a deri. do Edhe. dëgjosh mua? Ta gjem jashtë. Më fal. Dy personat që kanë lepuj, nesër, duhet që të mbledhin lepujt e të çojnë tek shtëpitë e reja që i kemi bërë. A pe vjen unë e ti pi bojmë, edhe kallzojmë qysh mi mbledh. Kuptojmë se ja Jo, kanë jo. dhënë leprat për favor se janë më të kollajshme të leprat se si bëhet asnjë gjë. E, shi- Kjo ka menu që ti mbledhi ti fusim në kanaqe të reja leprat. Me mbledh lepujt duhet minimumi një javë. Minimumi. Me i fut në shtëpi në javë Duhet tjetër. dhe javë tjetër. Mas pari lepujt nuk guxon mu konë si punë e fermerit heq. Sa ata Unë thash, i kena pa veç ditën e parë. Ç'le kjo pjesë mirë. Lepujt veç ditën e parë i kena pa në të... Është më kollaj leprat i mbledhin këto të dyja. Po. Ta zgjidhim vetë kush do futet te shtëpitë e reja. Që ti ndihmosh, thuaj që janë 7 copë. E. Të mos kërkojnë kot me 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 pru Veç kjo 8 edhe s'kishte 9. shku men, shtatë. si që është, mund t'jem naivi ma i madh, veç kjo s'kishte shku men. Unë thash ç'le që ja dha këtyre në dyjave, thash ku bo Sara e mirë o tu e luftu, do më thënë me mirësi. Po kur me gjo s'ka bo dashni. me këta. Kur gjo s'ki bo me këtë punë. Çka kam bërë më? Prit prit se do hapi çati. Po s'u një mbledh më lepujt i. Po pikërisht po për ne ka bo, se s'mbledhen leprat. Po Po këtë e ka thënë Agaja, po. as u një qel... Jo, për çfarë? Ja, gajt ja kanë thonë më të mëdhenj, i sipër dhe. Sa herë në ditë duhet me e bo këtë punë? Para dite duhet i mbledhin t'i fusin për mas dite Ore, apo për Le darkë? i drekës leprat Më i fal, qesin prapë ti i ke pas lepujt edhe pulën? Kur kërkosh pulat javën e parë i kom pas. Kush i ka pas Lepujt veç dy ditë, o veç dy ditë lepujt janë konë atë. Po si kanë shku lepujt aty? Lepujt e kanë qel gropën natën e mirë, nuk mund të shmizon ti asun i mbledh me shti në shtëpi atë. Po si, po, si, pse i bëm në shtëpi lepujve? Po veç i kena bo, se kena bo, jo kena bo na dhe le... Mirë, do ta do Na pyes veç kena Agajin marru. për këtë gjë. Ane, të uroj suksese ty dhe agojt, se në lepujt s'u një kap një jo kurrë. Muni mi u qitë ushqim. Pa fare. Ku ka për lepër? Po më ajo kjo ta Ai s'më ke Stormi. Jo, këto dyja ta provoj që ka caktu kjo. Stormi se kapte dot leprin. E mo? Do të vjes agaj nesër që mëngjes. Të uroj sukses. Do e pyesë. A ka Si funksionon me lepuj? Si funksionon kjo? I zbuluar, më ka thënë. Është gac, Po filloj gac. të mendoj që je gjys për gjys. Nuk është të gjithë, është gac, Filloj ta është mendoj. është si ajo që është si ajo që i dogji bluzën lirit. Natën e mirë. Vetëm- Si ato gështenjat në zjarr, vetëm kur jep Që ri ri dhe paf. Ika. Natën. E po gështenja mund të porosisim apo s'ka? Po e kam mendu, po s'ka tani. S'ka. Ka misra. Po për pak. Po na erdhën ato levrekët, më rregull jeve, edhe jufkat. Edhe açuge. Se është i kapë, jo po dhe, jo po dhe Për karkaleca zgarë, krudo. Ma mirë koca për zgarë. Kocat janë më, po nuk e di Thoni Liri ju kishte se qef. unë nuk ha m- pesh. Liri është ju kapin, tha, Liri tha Mish. 60 60 koca, 60 levrek, tha nuk shkojnë shumë. 9000 lek kilja, tha 99 18000 lek. Është je? Jo, më fal. 9000 lekë s'ka shanse. 300 gram i bitje copa, kështu që bëhen më shumë se 1 kile peshk. Kocë dhe 1 Ne i kile bi levrek. tre kokra i kile. Nga 300 Jam një lloj irritimi e qeshur e Olës tani sa s'mundem ë, 15 janë ca zhurma. 15 E ke parasysh që kokra sjellin irritim? i bjen ë, Më sjell irritim, jo, jo. Fokusohet te gjëja jote e bukur, Më edhe kaq. sjell, po, po, dhe gjën time të bukur dhe sot për shembull që unë të isha në një ditë normale të më thoshte këtë gjë që do më kishte ë, dhënë një emocion akoma më të madh. Më duhet që ta ta përjetoj një kohë ë, njëkohësisht me dy ë, tamam shtrigat të bërbardha që më rrinë aty në një cep edhe më qeshin. Dhe Po po ti të paktën e përjeton, ti s'po e përjeton Po, dot. po, e bukur e di kush është që kur ajo ka pas problemin e vet, jo vetëm që i ka ndenjë afër. E di, po mos e përmend. Jo, do e E ke përmend. bërë për veten Jo, jo, tënde. do ta përmend se e ka bërë ajo vetëm që unë t'ja përmend. Çaj vesa të pres Ë, tjerët. Nuk më ka ardhur një ditë, o Sara. E ti. Në 4 javë nuk më ka ardhur një ditë. Dhe unë prapë i kam shkuar, i kam ndenjë afër si saj si atë. Dhe nga as, as nga njëri as nga tjetri nuk e pres. Se mi tha Indri gjithë muhabete, tani brenda. Po ba, mo mos e thuj ta shumë se nuk ka. Ka kohë. Ua, kjo çka ke bërë ti tani? Nesër do flesh 10 minuta më shumë. Unë do të plas buzën, ti thu nesër do flesh 10 minuta më shumë. Më Ki ka parasysh që karma ekziston. Po, po, Po ma plas e ta plas mbrapsht. Sara ekziston, jo karma. Hajde egzotik, Sara hajde. vonohet, karma vonohet i çik Sara ta ta plas direkt. Lejni këtu se i hajnë leprat. O, sa e mirë. Që ka shumë e ëmbël. Baston Costa Rica. po.